Kadere nuk e pa në ëndër zjarin, nga frukçupi. Zjarri i parë që e trunditi Kaderen ishte zjarri i fillimit qershorit 1991, që ra mbi selinë e parlamentit dhe mbi rrethinat e sahatit Tiranës. Fillimisht as e pranonte, as e ndëronte zjarrin mbi vendin e tij. Madje edhe aratisja e shkrimtarit për në Francë, tetor 1990, ishte akti më i fuqishëm për ta mbajtur larg konfliktin në vend, teksa po vinte pluralizmi politik. Ismail Kadereu përkushtua me gjithë talentin e shpirtin e tij zhvillimeve demokratike, paqes dhe stabilitetit në vend. As në ëndër nuk mund t'i vinin zjarret që ndez një grupim politik e i vë vendit edhe sot e kësaj dite. E kam parë të trunditur në gjithë qenin e ti kur mori vesh për zjarri në Tiranë. U ndodhëm bashk, sa po ulëm për kafe, New York, Manhattan, java e pare qershorit 1991. Ismaili vinte nga Parisi, unë nga Tirana. Nuk priti aq sa të uleshim. Po ç'bët more, pse i vu zjarrin? Mu drejtua mua, si i PD-s. E morëm vesh se ishte djegur klubi ministris, sa e lokali rreth sahatit dhe kishin shkuar në parlament për ta djegur. Europa e mori lajmin me njëherë. Me njëherë sa po dolën flakët, kryeministri Fatos Nano dha dorëheqjen. Një natë më parë, sa po ishte kthyer nga Parisi. Atje kishte takuar personalitete të lartë shtetërore dhe kishte folur mbi gjendjen e rëndë ekonomike të vendit. Mbar Europa e kishte marrë vesh katastrofën njerëzore ku ndodhi Shqipëria. Aq më tepër për shkak të vërshimit të mira e mira refugjatëve drejt kontinentit, pamje e cila ishte bërë thuajse biblike. Vetëm pak muaj më parë, kryeministri Bufi i qeverisë së stabilitetit kishte deklaruar se Shqipëria ka edhe 6 ditë buk. Buk, bukore, jo lukse. Në këto rrethana, zyrtarët e Francës dhe qeveritë europiane kishin ofruar ndihmë qeverisë Nano, por qeveria Nano ra për shkak të dhunës me zjarr mbi institucione, dhe kështu gjithçka mbetej në erë. A nuk e dinit ju se Nano takoi në Paris vetë zotin Jacques Attali? Mu drejtua Kadaren Kultas, sikur unë të isha PD. Në fakt, isha kryeredaktori gazetës Rilindja Demokratike, për të cilën Ismaili tregonte vëmendje të afërt, edhe pse larg nga Tirana. Ai kishte vëmendje të përditshme mbi çfarë do ndodhte në vend, dhe sidomos me emocion për demokracinë. Jacques Attali ishte presidenti sapo zgjedhur i Bankës Europiane për Zhvillim. Me Kadaren kishte miqësi të afërt, aq më shumë që vetë Jacques Attali është një shkrimtar, eseist e romancier, përveç se ekonomist. Fatos Nano po vinte nga Franca me 200 milion euro të akorduara nga Banka Europiane, tha Kadare. Ju e rrëzuat që në aeroplan, mu drejtua përsëri. Nuk kisha fjalë. Edhe sikur të isha ndodhur në Tiranë, s'kisha fjalë. Aq më tepër që gjithçka ishte ngatruar. Në fushën e demokracisë kishin hyrë hall dupt të panjohur, të cilët as kishin lidhje me idenë paqes së zhvillimit, as me studentët, as me intelektualët që krijuan PD-n. Zjarre dhe sulme dinin. Po, këta, minatorët e valijasit, i njihni, më pyeti Ismaili. Se që nuk janë minatorët ata që duan të djegin vendin, kjo është parasyve, foli prap Kadere. Po, kush lëviz pas tyre? Biseda që me tension, me një vrull argumentesh e keqardhje nga Ismaili. Rinte sa rinte dhe lëshohej. Jacques Attali ishte i detyruar të pezullonte fondin e ndihmës për Shqipërinë. Ma tha vetë, a i kishte më shumë erak se ne shqiptarët, po njerëzit që kërkojnë ushqime ilaçe. Këtyre çfarë të themi? Me zjarre nuk bëhet demokraci, tha Ismaili prap. Tani që po e shajnë edhe në ditën e vdekjes, dhe që janë pikërisht ata që janë grupuar në atë grup që i bëri dëmë vendit në emër të demokracisë, nuk i harrojnë Kadares pse nuk pajtohej me grupin e zjarrit. Ismail Kadare, titani i dashuruar me vendin dhe kombin e tij shqiptar, u ndodh para të papriturave që po ndodhin në Tiranë. E kishin marrë në dorë demokracinë dhe kishin ndezur zjarret për të djegur vendin, derisa ndezën dhe luftën mes shqiptarëve në vitin 1997. Edhe sot, ndezin zjarre me goma e me armë molotov mu në sheshin kryesor të kryeqytetit. Kadare nuk e kishte parë në ëndër këtë ogur të zi në vitin 1991. E kishte parë me sy të mendjes, sy që kujdeseshin mbi fatet e vendit.